plaga Frona? Stáš? Stáš pod umělný dlaní. Jako pošpeš to. Co je to bylo? Čárny košíkery. Kto však? Poprosím, jak to ví za tvoju tyči korsnáva. Jemin Borg. Učmant kredit. Ai tu kona, Isan? Jo. Ju nuk po qëtëson, apo pe du një mundësi? Bolma. Na do të me menu ndryshe. A e kryojmë një band? Luanesha të kodrës. Kemi mja dalë të qysh, po ja u japë fjallën. Kina të rejtë me kanë të lumë të mbra tonë. Qëka të me thonë, vendi jo. Një mira, po? Po na do të më mshefë, nuk është koha me dalë, nuk është koha me dalë hapta. Një një gjerë rëndë botës? Hajde.